Një nga njerëzit më të kërkuar në Itali, mafiozi Rocco Morabito, kam bërritur në Rom pasi u ekstradua nga Brazili, ku kishte qenë i fshehur. I njohur si mbreti i kokainës së Milanos, Morabito u arrestua në maj të vitit të kaluar në një operacion të përbashkët të policisë braziliane dhe italiane. 55 vjeçari tani do të vuajë dënimin me 30 vite burg për trafik droge. Bosi i mafias kaloi dekada në arreti duke përdorur një identitet të rrem në Amerikën e Jugut. Policia më në fund e zgjurmoi vitin e kaluar në João Pessoa, një qytet port në Brazilin verilindor ku ai u arrestua së bashku me një tjetër antar të grupit mafioz Ndrangheta, Vincenzo Pasquino. Pasquino që atëherë është dënuar me 17 vjet burg për trafik droge. Ardhja e Rocco Morabito në Rom i jep fund një gjuetie prej dekadash. I lindur në qytetin Calabres të Afrikës dhe me lidhje familjare me bosin mafioz Giuseppe Morabito, Rocco Morabito u bë një figurë kyçe në Ndrangheta, rrjeti i përhapur kriminal që kontrollon pjesën më të madhe të trafikut të kokainës në Itali dhe më gjerë.